Wakane! Am mai se ard! Haide, ore, mă vrapă! Ceaca! Haide, ore, tu! Ce să... Păi ce să o mai zic ce să o... ce să o... O să trie! O să vise, da! Păi ce să o nise că nu chiar mai dut-o, nu chiar mai dut. Urcong, tu nu spine bătă, stii. Opriți se, păi nu chiar mai dut, mă zot. O să trie! Unu, unu, ati, unu, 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 Nu-i pe smi, legi, dă-i 10 mii legi să mă cală în carantina, pa leg, pa mal, mucea unda. Shpik di mucea, mucea gjan. Një... Po edhe juve, mă zonj. Ta një gjith kjo shpik, tu mos arosti një 5 mii legi, një 10 mii legi. Unë e kësha marrë, do kësha ikur. Po nuk e ajdut. Na tjore, se mos jeme Covid, tjore. Ku di unë ndoshta, po... Si ndoshta, ore? Si ndoshta, ore? O, zotri, do të të shkrepet pa dashje dhe... Priti se kot. O, ta kam un... O, zoti mat, mere un telefon urgencën, mere un telefon se mos ka Covid-or. Na ngjiti koronën, o, morti e marë. Jo, pritore, prit se meret mjeku familjes njerë. Se? Po se ata janë për rastit të këqia fare, o, mere atë, mere. Mere në telefon. Alo, o, doktore Sha, mo jërdha në shtëpi unë, E moj këtu të shpia ku jam e bashketuasin tim dhe ti si bën. Ashtu. Gjetëm një njeri këtu moj pokollitet ka kol, ka të shtima, qa ti bëjmë? Ti vëm termometri, në? Qa të të? A ty ti vëm termometri, në? Po që do termometri këtu e pëthuaj zin të marrën e tiki? Po, prito, duro, duro. Ku punon, zotrote? Do dhe mua abet o vla. Jo, kot... Jore, banane, kanine. Wow! Ta bëno, ta bëno! Zotri, kujdes po, frika s'pak, paniku të sëmur. Mat, jore, mat! Herosh. Mat temperaturën aty, lëri lafet, hë? Të këshë marë policinë fare në telefon. Jore, zëmërë, qike këto lafe, ore, prit njerë! Ga në goditi kë, mor, ja të prit, ja qa është jeta. Të vjen një rast si ky tani çdo ti në shtëpinë tonë. Po, na prish terrorist. Are shifë sa ka temperaturë lëri lafe. Sa e ka? 38.5. Sa ore? Shumë është. Vaj të marri shpejt ti dhe shtatën dhin ta marrin, hë. Po. Alo. Doktore Sha, ky e ka 38.5 moj. Merë thuaj, ti ta marrin. Aha, mirë. Mirë, mirë. Po, ti lumaz. Nuk duhet të lëvizi nga vëndi kjore. Qala foqesh? Duhet të vetë karantinojt edhe ne duhet të rime këtë këtu. Qala foqesh ti, moj? Po pëse do rime ju këtë unë 14 dito? Po dhe po të shkim... Po qështë ti të më gruas unë, hë, ma thoj ti? Are ti, are ti smerveç fare, po thua jo... Po se nje me rushe ti, me gjinde. Budalaq, budalaq, po është me gjinde, me nevra. Da shnorin juve? Po të qatë të duhet ti se qa e me. Jo më kodë kjes... Po sigur ta bëjmë këshu. Meret i grua në telefon. Edhe qa ti them? Thuaj, më kanë kapur në karantin. Thuaj, jam e një shok dhome, jam e një mashku. E, ore, këshu thuaj, sa u këtheva nga Italia, thuaj, më kanë bydhur. Edhe kollit e mu. Qënë ke bishdi e kështu tje. Thuaj, dhe e koka të buzi, mën qërë e vërtet i bëj një telefon, unë kësaj. Ore, mere njerë. Po me rushe. U, moj motro, qa bëni mirin, jo? Kalamajt mirjan, jo? U, mos e pjetore, ta njim britëm na Italia këtu në Rinas. U, është të mollojsh Italia? Korone tëra, re. U, re, kur të themi kam par, bushur trenat me të vdekur, la, fos e shtio. E di si ka shpëtuar lajtën, lëre o me rushe. Ta një do në aqoj në karantin në durës. E, jam në dhom, jam e një në akorqa. Të shtitë. E, dhe, ore. E, ore, me kollë këj ma vriz me nua. Po, pa me rak. Pas katë me didër dovi. Hajtë të put në largë, hajtë. Oho, zëmërë, qefo qef. Qefo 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 qef me, këtë dorim me katë me didër tua. A, po, shkini me mua. Po, shkini me mua. Unë do t'ja, digjo, por nuk ja kaluam shumë bukur në të tre, unë kam edhe ditë lindjen për një javë. Ka të ore, do t'ja ditë lindjen këtu ty, mo. Ditë lindjen unë e kam me shpenzimet e mija, po them që do t'ja kaloj mirë, tipi kanë qërë mjam, humor, kam, shërë. Edhe kur të, e di unë e kuptoj, kur të
shikoj unë që do bëni juve ashtu. Unë gëzari, ose pi sigur këndoj. A këndoj njerë? Makine me mori, eskal... Edhe vazhdojnë që. Kam nerva unë tani kush me ndonë për të bërë dashuri a man të keqen. O bëj unë më dashuri. E? O bëj unë. O, qaj për këtu? Qaj kam unë këtë makinë, atë e ti hypja njëherë? Për, kokë! Pas këtë pretendime, zë të mërë policinë ta... E marë unë, le, le, le! Se i për policia më... Dhitet edhe puna të ndë. Dijon. Qa do bëjmë? Hajde rimbash. Atë do bëjmë që u bëfshim, do kërë keshim 14 ditë të rimbash të ka plan. O, 14 ditë janë më bashkë, do rim. Do t'ja kalëm shkëllqyër, shkini juve. Ashtu, po në mbanë me mua beti tani. Po që të doni ju? Hajde, mundja, hajde. Të rime e ty këtu unë amë në njëzin darkë, të bëj dhe ditinjën tënde, he? Po unë, si t'ja bëj unë, apo? Eha! Kejsh t'i esh ajdut, kejsh t'i esh dashnorë.